Ditën e diel në Berat, do të zhvillohet ndeshja më e rëndësishme e kategorisë të parë, ku skuadra e qytetit ton Tomorri do të presë Erzenin e Shijakut. Një fitore e mundshme e Tomorrit do të rëndiste në vendin e dytë. Tifozëria Beratas e po organizohet dhe premton mbështetje masive dhe shumë entuziaste. Për TV Beratin, flet një nga protagonistët, Mondi Komprecka. Përshëndetje, Mondi. Përshëndetje. Ju veni një tifoz I njëri skuadrës të Tomorrit, prej sa vite se ndisht një skuadrën të uajtë të zemrës? Unë po bembi që në moshën të vogël, që në moshën 12 vjeç kam filluar tifoz leku në Berat. Kje kur kanë luajtur futbolistët e parë si Buqi, Barbuzi, Telje, Shemnestanje, Valkaraje, e gjitha futbolistët e tjerë, veteranët që janë sot, ca janë, ca nuk janë. Pra, keni ndjekur tre breza, po thuajse? Tre breza, po, tre breza kam ndjekur. Po? Po, tre breza. Dhe me thënë, nga 1962 që kur isha I vogël, edhe dhe sot që po vete avash-avash 8-7-10-at. Shpar, ruani në kujtjesën tuaj si ngjarjet më të shënuara të futbolit Beratas, sepse edhe për para intervjisës kujtuat disa ndesje ku pa dyshim besoj se finalja me Lezën e diska tjetër kanë qenë ngjarjet më të rëndësishme të futbolit Beratas. Po, mua më kujtojnë gjitha ato spektakle që ka bërë ekipi Tomorrit, sidomos finalja e 1977-s në Tiranë Stadium Dinamo, që ishte mbi 5.000 Beratas, me ajo jo me Skënderbeun, ajo e 77-s ishte me skuadrën e Lezhës, që dolëm 1-0 dolëm në Lezhë, edhe 1-0 dolëm aty me penalti, me golat që bëri Nat Bakalli, Erim Kovaci me Reveçat, aty pasaj u futëm në kategorinë e parë me Samir Dautin. Ndërkohë që ngjarja më e rëndësishme sigurisht ka qenë ajo sezoni 99-2000 kur Tomorri u shpall në kampion, besoj se për ju si tifozë vjetër ka qenë një ëndër e vjetër si gjithë Beratasve për të parë Tomorrin kampion. Si e keni përjetuar atë ngjarje? Unë në atë ndeshje nuk kam qenë në Greqi. Më kujtohet kur kam parë atë ndeshje në televizor që ka dhënë, ajo ndeshje është bënë në Elbasan, edhe jam prekur shumë në atë ndeshje se ka humbur dhe penaltin, nuk e di një lojtar se ishte, edhe ishte, ajo të ishte I dhërimi im I madh në atë kohë, e ke ndjeva një mos besim, do me thënë, edhe tek arbitrat, edhe tek tifozlekut që, tifozlekun ton që filluan, nga policia e Elbasanit e ndekte. U dhënuan. U dhënuan me atë ndeshje, edhe këmë kanë ngelur e nikëm. Atere mundi juve keni ardhur nga Greqia, pre disa kohës jeni emigrant në Greqi, së bashkë me familjen, por vini shpes në Berat. Më thatë pak më parë se do të qëndroni këto ditë vetëm për ndeshjen që do të luhet ditën e dielë në Berat nda Erzenit, e si ndeshje që ju me zi e prisni, si kur se gjithë tifozëria e Tomorrit. Çfarë do t'ju uroni skuadrës Tomorrit dhe një mesazh për tifozërinë e Tomorrit që të mbështesin skuadrën e tyre ditën e dielë? Pa tjetër, për mua kjo ndeshja me Shijakun është ndeshje vendimtare për ekipin në Beratase, edhe unë është prej një dëshirën që stadiumi I jonë këtu të mbushet plëte për plëte dhe japë një kuraje tifozave edhe futbolistave që ta fitojmë këtë ndeshjet edhe që të ecim për para për isha la do me thëmë për të yrë në Superlig. I uroj shumë fitore ekipit të zemrës Beratit dhe tifozlekut tim të zjarë të Beratit tha. Urime ekipit Beratit, të mojë Beratit, për të yrë sa më shpejt në Superiore. Do të ndiqin ndeshje në stadium dhe besoj se juve do të jeni po aq aktiv sa dikur në përsëri të skuadrës? Pa tjetër, nese më ke mu këtu në tribun duke dhe në sirenën time, ajde Tomorri fort që të ta biten të gjithë, edhe se nuk ditë qatë të them dhe që me këte gëzim të mathë, po fituam nese, unë nuk ditë qatë të them, kam një gëzim shumë të mathë, kam qef të vim njënë në Superlig, madhë mjese, kam malë, gjuna me gjitha I stadium, Berati, Unë ca qytete që nuk ke I den me gjitha te, unë I uroj dhe njerë
fitore, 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 ekipit tim të zemrës. Hajde Tomorri!